ju tani. Radha është e juaja. O, sa e mirë që kjo. Kujtimi më i bukur që do të arruash nga ky vit. Nga ky vit? Sa të këti vit, një kujtë e matë bukur që keme e rujtë. A e dini jo, cili është kujtimi, apo po e pretë? Jo, po e pretë. Okej. Kujtimi më i bukur ishte para 7 ditëve që isha në Suedi, kisha një vizit dhe thuja studimore, një bashkëpunim me një organizatë ndërkombëtare dhe është shqiptare atje, gratë në Suedi, dhe kisha pikrisht këtë shoqën time përballë bashkëtare. Bashkë ishim, kështu që është një diçka e bukur që më bën mua mirë në këtë vit. Edhe pse kam edhe lindjen e vajzës së djalit në besën time, e cila më bën mua shumë krenare për këtë vit. Enea. Janë të dyja. Enea, me jetë të gjatë, Enea. Edhe pa që sa më shumë jetë e shëndet për ta parë në zhvillimet e saja. Pikrisht këto, dëmonë, 2020 dita ishte shumë sfiduese për mu dhe mund të quaj edhe ajo më ka bërë lumtur që kam fitu një projekt për të drejtat sociale të gruas dhe kam një restorant në ushqim tradicional në Pej. Kështu që edhe ajo më ka bërë mua mirë për 2020 ditën. Paska qenë një vit i mbarë, shumë i mirë që paska përfundu para 10 ditësh, sepse tashmë jemi në fund vitit me miken, Zojën Shëmësie në këtë rast për ballë që jeni. Okej, paska përfundu mirë, shpresoj që kanë betur edhe 2 javë deri në përfundim të vitit, kesh edhe diçka dhe matë bukur së bashku në kujtim me miken. Ha, e bukur. Sa të ndimon humanizmi? Për një njeri që e do në të mirën e të tjerve, e që jam unë, kur sa do mirë një dvogël, apo sa do që është sasia e të mirës që e bon për të tjerët, është jashtë zakonisht e vlefshme për mu. Mu personalisht, si selvet, nuk është se kam e më dimu diska, po emocionalisht më plëtsan, më përmbush, kur dikuj mundona edhe muj me i bo mirë, nuk ka ma mirë. Nuk ka ma mirë, ndjenjë ma e mirë, nuk e di që egzistan në aspektin humanitarë. Është të jetë mirë, na kemi bo mirë shumë gjatë këtyre viteve që nga pas lufta, përshka këse edhe unë e kam organizatën një qeveritare që kemi punu me projekte, po kemi pas pjesën e projekteve të angazhimeve një profesionale, po shumicën e rasteve kemi ndihmu. Kemi ndihmu në mënyrat të ndryshme, në baza vullnetare, me këforin, me organizatat ndryshme tjera që kanë qenë shumë të në Kosovë pas luftës, e që dimrit, për shembul, me ushqim, Ramazanit, me dru, me dëshmbathje, me... Edhe pse, në aspektin e afat gjatë, kjo nuk është se më pëlqem shumë, përshkak se ma mirë është me mësu dikën me fitu vetë, se sa ti me qindë.